Leo është një kamion që ne vena ndimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo dit. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Ky është një shesh lojrash. Po, kush po luan sot këtu? Le të njihemi. Ky është kamioni i vogël Leo. Përshëndetje Leo. Shikoni, makina të vogla. Leo do të ndërtoj një kamion transportues për to. Dhe këto janë pjesët e kamionit transportues. A mund të fillojmë? Në fillim, le të ndërtojmë pjesën e përparme të kamionit transportues të makinave. Tani të vendosim rrotat. Kutia e pajisjeve të drejtimit. Vendosim timonin. Mbrojtësia e përparme. Oh, po na ra mbrojtësia. Për ta vendosur mbrojtse në vëndin e saj, ne na nevojitet kabina. A mund ta gjesh një kabin ti, Leo? Ua, Leo ka gjetur tre kabina të automjeteve të ndryshme. Leo, ne duhet të zgjedhim vetëm një. A na përputhet kjo? Jo. Po kjo a na përputhet? Jo, se ky është një pirun dhe jo një kabin. Po kjo ngjyrë portokalla na përputhet? Kjo na duhet, Leo. Le ta bashkojmë kabinën me pjesën tjetër të transportuesit të makinave. O, sa bukur! Tani mund ta vendosim mbrojtse në vëndin e saj. Kamioni transportues thuaj se është gati. Ja ku është dhe karroceria e cila do të transportoj makinat e vogla. Makina, mund t'i zini vëndet. Një, dy, tre,
3. Të lumt, Leo. Ah, sa i mirë që na doli transportuesi i makinave.